Kjo është Aisha, një prej 14 fëmijëve të tërhequr nga kampet e luftës në Siri, pas një operacioni riadhësimi të antiterrorit shqiptar në bashkëpunim me forcat e sigurisë së General Abaz Ibrahim në Beirut të Libanit. Aisha mbërriti në mesnatën e një gushtit pas një operacioni disa orësh në një zonë të sigurt të aeroportit të Beirutit. Aisha. Aisha, sa vjeç je ti? 10 e gjys. Je i lumtur që do të kthesh në Shqipëri? Po. Kush po të pret atje? Nuk e di. Por të këtë ka marrë malli më shumë? Kush të ka mundur shumë? A të shkosh në shkollë kur të kthesh? Po. Qa për të pëlqen më shumë që të dosh kur të kthesh atje? Nuk e di. Bashk me të edhe 13 fëmijë të tjerë dhe 5 nënat e tyre. Ata janë të lodhur dhe të pafjalë dhe në sytë të tyre mund të dallosh pasigurinë dhe frikën në kampet e ferrit të Sirisë. Grat kanë humbur burrat në luftë si luftëtar të shtetit islamik ose kanë humbur krejtësisht kontaktet me ta. Ky është rasti Lavdie Kasës nga Librazhdi, e cila u riadhësua me 2 nga 4 fëmijët e saj, ndërsa 2 të tjerët ndodhen ende në kampe. Isha dëshirë të isha me gjithë fëmijët e mi në Shqipëri. Me sa fëmijë po kthehesh në Shqipëri? 2. Sa ke lënë aty? 2. Janë të mitur apo janë të rritur? Të rritur, po janë gjendje të mirë. Ke kontaktuar së fundi me ata? Asnjë. E di ku ndodhen? Jo. Sa kohë ke që i ke humbur kontaktet me ta? Shumë kohë. Ku me babajnë e fëmijëve? Kontaktoni? Ja. Si ishin kushtet tuaja? Pyet motra tjera. Unë nuk jam mirë nga shëndeti. Lavdia nuk di asgjë për fatin e bashkëshortit të saj 70 vjeçar. Ajo mbërriti në Siri bashkë me bashkëshortin për të ndjekur pas disa vite më parë djalin adoleshent që u nis drejt Sirisë. Lavdia tregon se njëri nga djemtë ka me probleme shëndetësore, të plagosur në luftë, i cili mbahet ende në kampet e Sirisë. Operacioni riadhësimit për shqiptarët në Siri u kryen në një terren lufte, ku veprojnë 3 forca kundërshtare. Ministri i Brendshëm Bled Çuçi i priti ata në mesnatën e një gushtit në zonën e sigurt të aeroportit të Beirutit, të siguruar nga forcat e sigurisë General Abaz Ibrahim. Një besoju nga operacionet riadhësimit më të mëdha, pa diskutim përse e takon Shqipërisë është më e madhe, po më të mëdha edhe përse e takon vendeve tjera në lidhje me riadhësimin e shtetasve nga kampet që ndodhen në Siri. Për drejtorin e njësisë së antiterrorit shqiptar, Gledis Nano, njësia e të cilit operojnë në teren në Siri, tha se atje janë identifikuar edhe 30 shtetas të tjerë shqiptar në të dy kampet. Keni ju një shifër të përafërt, keni identifikuar me numër të posaçëm personat shqiptarët që ndodhen në për kampet në Siri? Mund të them që janë rreth 30. Dhe rreth 30 persona. Nga informacionet që ju keni, këta persona qëndrojnë me vullnetin e tyre aty apo janë të detyruar nga rrethana? Këta shqiptarë që nuk mundëm që t'i riadhësojmë, në atë kohë ne i tërhoqëm nga kampi Al-Hol dhe i lokalizuam apo i transferuam në kampin Rozh, i cili është i kamp me kushte disi më të mira, do ta realizojmë marrjen e shqiptarit më të fundit që ndodhet në kampet e Sirisë. Për 14 fëmijë dhe 5 nënat e tyre, mori sot fund ankthi i tmerrshëm në Siri, por veç plagës së humbjeve në luftën e një shteti të huaj, ata do të mbajnë me vete dhimbjen për fëmijët që ende mbeten atje dhe të cilët u mungojnë. Je gëzuar që do të shkosh në Shqipëri? Po ti?